Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sejidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin, thumma emma ba'd. Me emrin Allahut më shirues, më shirplot, më shirbërës, falenderimet jam për Allahun gjelle gjelaluhu, për shëndetit më të mira jam për pejgamberin ton, Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam për familjen e ti, për shokët e ti, për të gjitha ta që ndjekin rrugën e ti dherin ditën e fundit, Lezër dhe motra, selam alikum wa rahmetullah, pacha dhe bekimet e Allahu Gjellëshanu, hu qofshin gjithmon me ju, në rrath par me lejoni të kërkoj falje për vones, për vonesën e mësimit të sotëm, pasi u shkputëm nga një ligjerat tjetër e tila zjati pak. E jemi sot me letë Allahu Gjellëshanu për të plosuar ajetet e mbetura të surës ikre, ose surës alak, Pes ajetet e para të cilës janë ajetet e para, janë rezet e para të dritës të zbritura në shpelën e hiras, mi zemrën e profetit Muhammed sallallahu aleyhi o ato janë ajetet fuqishme, ajete që shkunden zemrën e pejgamejë sallallahu aleyhi o por shkunden mbar njërezimin, janë ajetet që mund themi ndryshuan timonin dhe rrjedhe në historisë deri në ditën e gjukimit. prandaj mërëm folëm diçka rreth këtyre pes ajeteve, verseteve të para, dhe e lamë pjesën tjetër për natën e sotme. Por shumë shkurt dhe lezër dhe motra, shumë interesant fakti që në pes versetet të para, të Kur'anit famlar që kanë zbritur, shikoni sa herë përmendet ledzimi, dituria, mësimi. Të pak të herë në këto 10 ajete, përmendet fjala ikra, ledzo. Të pak përmendet që Zoti është ai bujari i bujarëve dhe bujaria më e madhe e dhuntia më e madhe e Zotit që ka borë ndaj njeriu është që e ka borë atë njëri të mësoj të shkruaj me pend, të shkruaj me laps dhe lapsi si që përmendëm më ram, është mekanizmi ndoshta më me i fuqishëm i cili ka ngritur në dërtesën e diturisë dhe i ka mësuar Allahu Gjëllëshanu njëriut atë të që nuk e dinte. Pra, ledzim, ledzimi është përmendur dy herë, po ashtu më, mësimi është përmendur dy herë, lapsi është përmendur, pesa ajetët e para mund themi me të vërtet janë themeli i një revolucioni të madhë që do të ndodhëte me dorën e profetit Muhammed sallallahu aleyhi sallem. Ajeti që do të flasim sonë të dhejnë në fund të kësaj surëje, thotë Allahu Gjellëshanu hu, Bismillahirrahmanirrahim, Kella innel insane le jatëga, është ajeti i gjashtë, por jo thot me të vërtet njeriu është ai që i kalon kufit pra allah xhelashanu i thot njeriu o njeri un të un krijova çdo gjë un të krijova ty nga një pikë gjaku e ngjizur vetëm forca ime mund të nxjerrë njeriu prej asaj pike uji un o njeri të mësova ty të dhash shumë dhunti dhe prej këtyre dhuntive që un të dhash ishte se të mësova të shkruash me lapse me pend un të mësova ty o njeri atë që ti nuk e dije Por ti o njëri, ti e më huës, ti nuk je falendëruës, ti i kalon kufit, kella inna l'insana la jatëgha, jo thotë Allahu me Med vërtet njëri ju është pre atyne krijesave që i te i kalon kufit e te i kalon cakun. Kështu e ka krijuar Allahu Gjellishanuhu njëri ju. Njëri ju e ndjenë vetën nga njëherë është i fuqishëm, është i panevojshëm, unë i kam gjitha, unë e kam pasurinë, unë e kam pushtetin, unë kam fmitë unë kam familjen time, unë kam fisin tim, unë kam famën time, kam karirën time dhe fillon njëri ju dalë nga dalë e ndjen vetën e ti të panevojshëm për Allahum Gjellëshanu. Pra ndaj thotë Zotë i Gjësis, njëri është krije se tilë e cila i te i kalon kufit. E te i kalon njëri kufirin që i ka caktuar Zotë i Gjësis, në raahu stagna, kur e shëvë vetën njëri të panevojshëm, të panevojshëm për Allahum Gjellëshanu, por Zotë i në ajetin tjetër, Inna ila rabbika ruj'a. O njeri, nëse ti e sheh veten tënde të panevojshëm, nëse ti i kalon kufit, i te kalon caqet që unë kam saktuar për ty, nëse ty të duket vetja se nuk ke nevoj për mua, për ndimin time, për mështetin time, ti këthimin ke për ta pas prap ke unë, të këzotë i ytë do të këthejsh prapo njëni, do të këthejsh të këzotë i ytë në botën tjetër, por do të këthejsh dhe të këzotë i ytë në këtë botë, dhe Allahu Gjellëshanu në asjelë sprova Nësiel fatkesi, nësiel viruse, nësiel smundje, na sjell fatkeqësi, na sjell viruse, na sjell smundje pikërisht për të na kthyer, për të na treguar se o njëri i ke kaluar kufi që kam caktuar, e ke parë veten tënde të panevojshëm, ke menduar se shkenca, teknologjia, armët, çdo gjë që ti ke të kanë bërë as të fuqishëm, të kanë bërë që ti e të kërkosh dhe ilaqin për mos me vdekma, me ndoshë që nuk ka më smundi që të bëndëm, por ja vjen diçka shumë e vogël e të shkund nga themelët ty o njeri dhe gjithë botën që ti ke ndërtuar. Prandaj thotë Allahu xhalla inna ila rabbika rruja. Kthimi i yt ka përqen tek Allahu xhalla shanuhu tek të gëzotë yt o edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Pastaj Allahu xhalla fillon dhe tregon në formë pyetjesh për një histori. Unë do ta shpjegoj pa këtë histori, pastaj do flasim për këtë ajete. Në fillimet e Islamit ku profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam që nuk kishte shumë mbështetje nga njerëzit i pakt, kishte numër të pakt mbështetësish, shkonte dhe falje në Kaabe. Njerëzit e tij më të afërt i donën kundër. I donën kundër madje e luftuan atë, tallëshin dhe e përbuzën atë, e kërcënonin atë. Për këtyre ishte Abu Jehli. Abu Jehli që mbaj nga paria nga e kurreshve, nga të parët e kurreshve, ai ishte jo besimtar dhe jo besimtar vdiqi vdish një formë më kabre frikshme, por ati ishte fiksuar sa herë që qikon të profetin Muhammed sallallahu a jësillem, me siguri dhe thoshte diçka apo do të kërcenon të atë, apo do shkon të do bëndë një kurth kundra ti. Dhe një herë pa profetin Muhammed sallallahu a jësillem duke fal namaz në qabe, me balin në sejgde, si që fal gjdo musliman sot namazin. E kura pa këtë gjendje, e bu gjehli shkoj, Edhe, mas i maroj profeti Muhammed sallallahu alaihi sallam tha a nuk të kam ndaluar që ta vendosish balin në dhe dhe në sejgjë, në balin në tokë. Nëse e bën dhe një herë këtë, unë tha do të vrasë, do të mbysë aty ku jenë sejgjë. Por, pejgameri sallallahu alaihi sallam ja ktheu dhe tha ti nuk ke forë së mbi mua. E bu Gjehli tha e ku pas ke marë guzim ti të më fjallën mua. Tha forca ime guzimi im është vetëm prej Allahu xhaleshanu. Vetëm ai më ndihmon, nuk kam forcë tjetër. Nuk kam njerëz si që më ndihmojnë. Besimtarët që më mua janë të dobët, janë të pakt numër. Kurse Abu Jehl i tha, un jam ai person që mund ta mbush gjithë luginën e Mekës me simpatizantë, me mbështetës, me pasuri, me fuqi. Un kam grupin tim, un kam partin time. Atëherë i tha profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, nëse ti ke simpatizantët tuaj, ke njerëzit tuaj, unë kam Allahun gjëllëshanuhu. Edhe thonë që u trembe bu gjehli, sepse kur shkoj të vendosi këmbën e ti mbi qafën e pejga sallallahu a e sellem të kësa ishte me baldin sejzde, u trembe dhe u këthu mrapa, kur e pyton shok të vetë, që ndodhi me ty, tha mu dukë si një gremin për më përpinte. Dhe profeti Muhammed sallallahu a e sellem tha po t'ishtë afruar dhe pak, e të vendosë se këmbën e ti bi kokën time, do të kishin kapur për balin e ti, për balin do të kishin kapur zebaniet me leket e gjehenemi, do të kishin shkatruar atë. Kjo, kjo paka shumë, kjo histori është shkaku i zbritje së këtyra ajetëve. Pra në këto ajetë, Allahu Gjellëshanu fletë, për pejga merën e ti, për robin e ti, që forësën e ka, të ka Allahu Gjellëshanu hu, dhe në kraun të të fletë për një muhues, i cili kishtë pushtet, kishtë pasuri, kishtë shumë fmi, por jo besimtar. Nuk i beson të Allahu Gjellisha, armik i Zotit dhe armik i pejgamberit dhe Allahu Gjellisha e kërcenon e bu dhe të gjitha ta që janë në rrugën e bu gjehlit nëse i te i kalon kufit, vendor mbi pejgamberin e Zotit, vendor mbi besimtarët atë leta din që Allahu Gjellisha nuk ka ushtarët e ti, ka me leket e ti, ka me leket e gjehenemi të cilët e marin hakun në këtë botë, për para botës tjetër. Ju lutem atëherë vëllezër dhe motra, pasi u tregova diçka rreth kësaj, shikoj shikojmë pak këto ajete kuranore, ajeti numër 9 ku Allahu xhalleshanu thot era ait alladhi yanha abdan idha salla. A e ke atë person i cili ndalon një rob të Zotit pse falet? Kush është personi që ndalon robën e Zotit që falet? Ebu Jehli, e ndalon të profetin Muhammed sallallahu alaihi sallam dhe nuk e lejon të të falë namazin në qabe. Dhe këtu Allahu Gjellëshanu pejga e në ti ka quajtur me fjallën abden, ab do thotë robi zotit, se grada mëj lartë që i ka dhënë Allahu Gjellëshanu pejga merë të ti ka qenë abdullah, robi zotit. Kjo është grada mëj lartë që mund më bri njëri unë këtë jetë, kjo është grada që e ka merituar dhe e ka kërkuar profeti Muhammed sallallahu alaihi sallam. Pastaj ajetet vazhdojnë vëllëdër dhe motra. Ra'ayta in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa. Ai peti a e shikon ti se ky pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ki urdhron vetëm për mirë, po urdhron për udhzim, Ky ka ardhur të udhëzojë, të urdhërojë njerëzit e Mekës të besojnë Zotin e gjithësisë, të respektojnë familjen e tyre, mos vrasin vajzat e tyre, mos i bëjnë qaf njerëzve të pafajshëm. Të gjitha këto janë fjalë të mira, janë udhëzime. Në vend që ju ta respektoni e ta mbani në dorës të njëri, ju e ndaloni dhe luftoni atë. Dhe Allahu xhallashanu kur të i kalohen kufit ndaj njerëzve të mirë që urdhrojnë për mirë, që ndalojnë të keqen, që kanë ardhur për udhëzim, që nuk ja duan përveç se të mirën njerëzimit, atë njerëj e ruan Allahu xhallashanu. Edhe i thot Gjellit, e bugjehelit, e ra ejte in kedhe dhe nëse ti përgënjeshtron dhe i kthen shpinën, Allahu xhallashani i kthen shpinën besimit. Alam ya'lam bi anna Allah yara? A nuk e di e bu se Zoti e shikon në gjdo veprim që bona i. Zoti shikon e bu dhe i ka shikuar atë, dhe shikon gjdo njëri që është i punë e bu gjehlit në të gjitha veprimet të tyre. Mos kujtoni që ai që bën padresi, ai që ngre kurthe, ai që bim qafë, besimtarve. A që bëjmë qaf njëzët pa fajshëm, mos kujtoni se është i ashë bëmendish, i kontrolit të Allahu Gjellëshanu. Zoti edhe atë njëri që bënë keqë ka sjeldë për sprovë, për të provuar durimin dhe sinceritetin e besimtarve. Por, zullum qari, i pa i ligu, e ka një kufi, e ka një vis të kuqe, kur të afrohet aty, atë e frenon dhe e shkatron Allahu Gjellëshanuhu. Dhe ashtu vlezër dhe motra ndodhi me Ebu Gjehlin. Ebu Gjehli të vdiq jo besimtar në një formë të frikshme, saqë njerëzit e tij të afërt nuk nuk arritën dot ta varrosnin domethën atë. Çdo kush i cili i shpall luftë zo, luft Zotit, luft pejgamberit, luft besimtarëve, me siguri që një far kohë mund të bëj keq, mund të dëmtoj, por ti je i sigurt se ai është në shikimin, në vështrimin, në vëzhgimin, në, në kontrollin e Allahu xhallashanuhu. Alam ya'lam ja bi anna Allaha yara A mendon ai që nuk shikon Allahu xhalleshanuhu, pastaj Allahu xhalleshanuu kërcënon e Bubekrin. Mfalni Abu Xehlin dhe çdo kënd që i ngjan e Abu Xehlit. Kalla la illam yentehi lanasfa 'an bin nasiya. Ajeti numër 15. Jo thot, nëse ai nuk tërhiqet, nëse nuk pendohet në këto sjellje, në këto veprime, vërtet ne do ta kapim ato për flokësh, për ballin, për ballin të tij për flokët e ballit. Allahu xhallashanu është shumë interesant vëllezër dhe motra në këtë ajet kuranor, kur kërcënon Ebu Jehlin e përmend që vendi që ka përta ta kap Zoti dhe ka përta dënuar është balli i tij. Dhe dietarët janë munduar të japin komente pse pikrisht e ka përmend Zoti ballin, duke thënë që këtu e kap e kapin me lekë, do ta kapin me lekët çdo lloj personi që do ta fusin në zjarr xhehenemit, do ta kapin për ballukeve të ballit dhe kanë për ta hedhur do ta zhysin në zjarr xhehenemit, por vjen sot shkenca dhe na tregon se pjesa që është pjesa pas ballit, që quhet fronti ose lobi ballor i, i mendjes i trurit të njerëzit, është vendi ku ai merr vendimet e tij për të gënyer ose për të thënë të vërtetën. Aty i merr vendimet të mirën dhe të keqen i merë pikrisht në këtë piesë, sepse edhe me truri njëri të është ndarë në hemisfera, është ndarë në piesë, gjdo piesë ka një mision dhe një funksion të caktuar. Vendi ku merën vendimet, piesa ku merën vendimet për të qenj me të mirën apo me të keqen, për të bërë mirë apo për keq, për të qenë i sinqerë dhe besnik apo për të gënyër, është pjesa që është direkt mas balit të njeriut. Prandaj Allahu Gjellëshanuhu e kërcenon në bugjehelin direkt me atë pjesë që ka menduar keq, me atë pjesë që ka vendosur keq, me atë pjesë që ka gënjur. kella la in lam yantahi lanasfa am bin nasiye. Ne i nuk frenon, ne i nuk tërhiqet prej Vuxhelit, ne do ta kapim fort atë për pjesën ballore të kokës së tij, pra për pjesën e në pjesën e ballit të tij. Ati balli thot Allahu xhalleshanu që është kadhibetin khati'e, që është gënjeshtar, një ball gënjeshtar dhe një ball mëkatar. Balli i njeriu të pamje jashme nuk mund të cilësohet si gënjeshtar apo mëkatar, por pjesat që përmenda që është brenda këtij balli, direkt mas kësaj është pjesa e cila është vendi ku merren vendimet për gjunahe ose merren vendimet për të gënjur. Prandaj sot ka aparatura të caktuara që kanë shtete, kanë institucione që e vendosin njeriu në njeriu në ball dhe për ta parë nëse njeriu kur pyetet nëse po thot të sinqertën apo po gënjen. E masin ato me me temperaturën e, e gjakut sepse kur njeriu vendos të thot një gënjeshtër, diçka lëviz në pjesën ballore të tij të brendshme dhe gjaku fillon lëviz më shpejt dhe ngrihet temperatura e tij dhe aparatura tregon që njeriu në këtë rast po gënjen, nuk është i qetë. Para 1400 sa vitësh, ky ajet kuranor na tregon për një detaj shumë të hollësishëm të trurit të njeriu për hemisferat e ti, për ndarit e ti dhe për vendet ku merën vendimet për mirë ose për keqë. Pastaj thot Allahu xhallashani kur ta kapim ne atë për balli e t'ia shkulim ballin e tij, fel yed'u nadie. Le ti thrasi ai simpatizantët e vet, leti ti thrasi ai njerëzët e vet, sepse Abu tha un kam gjithë këtë lugin me njerëz, me mbështetës, me simpatizant, un kam fëmijë, un kam pasuri, un kam ushtar. Tha Allahu Gjellesh, a leti thrasi pasaj aji ushtarët e vetë, e të nga të regoj neve se qëfar janë ushtarët e ti, se ne dru zëbanie, ne atëherë do të thrasim zëbanie të gjehennemit, zëbanit janë me lekët e gjehennemit, me dhe kriesat më të frikshme që ka kriuar Allahu Gjelleshanu hu, kriesat që nuk kanë busjeshur asë njëherë që kur janë kriuar, ato janë, me, janë kriesat gjigante, ta janë frikshme dhe nësa i do të thriste, si shpërmendi i bënu Abbasit, si petohem në Zotë se sikur kur e bujëllit të kishtë thirur kundra Muhammedit sallallahu ajeselem, njerëzit e ti do t'i isil të Zotë i zebanie të gjehenemit dhe do t'a të shkatron të minjëherë e bujëllit. Dhe ajeti i fundit, pas i Zotit kërcenon e bugjehlin dhe të gjitha ta që jenë të njashëm me të, a jeti fundit i thot profetit Muhammed sallallahu wasallam vazhdo rrugën të o Muhammed adhuro Zotin të ndë, misionin të në vend, se dhe to pengesat mos të të ndalin ty nga kryrëja misionit të ndë, kella, thëtë Allahu Gjellëshanu, jo, Muhammed, kur, la -ti ahu, të tiahu, mos ju binda ti, dhe njëzve si puna e ti, mos në shtro për tyne, mos, mos të tërhiq për paratyne, was gjudë, dhe bëj sejtë dhe Allahu Gjellëshan. vazhdo të falisht namazin qabe, vazhdo të vendosisht balin të në sejtë dhe moski frikë se ty të ruan zoti gjisis me me lajket e ti, wa këtë ribë dhe afroju gjithmonë Allahu Gjellëshanu Elus Allahu Gjellëshanu hu në bëj për atyre që i ruan zoti me mshirën e ti, me ndimën dhe për kudesin e ti. Elusim Allahu Gjellëshanu që e për cilin misionin e Zotit që ja ka ngarkuar edhe ku kanë vështirësi, edhe kur kanë probleme. E lutim Allahun Xhelal Shanu na bëj për ato që ecën në rrugën e Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, një rrugë që nuk ka qene shtruar me të rëndafila, me tapet, me rrugë, një rrugë e vështirë, me probleme, me sfida, me kurthe por në të cilën rrug ka rezistuar, ka patur durim dhe ka quar amanetin e Zotit në vend, prandaj dhe ne na bëfra e tyre, Allahu Gjellëshanu, që amanetin e Zotit e qojnë në vend, nuk dorëzohen për para vështërisive, për para sfidave, Elus Allahu Gjellëshanu, të na bashkoj gjithmonë vlezër dhe motra, kudo që jeni gjithmonë në mezhliset hajrit, ti pranoj Zoti për ne punët e mira, ti fal Zoti për ne gjunahet, mangësitë dhe kusuret tona dhe e lutim Allahun xhallashanu që e nesër mja jon të jetë më e mirë se sa e sot mja jon, ahireti ynë të jetë më e mirë se sa dhunjaja jon. Zoti i mbush zemrat tona me dashurinë për të, me dashurinë për librin, pra për Kur'anin e Tij famlart. Zoti na mundsoft leximin e Tij. Në ndimoft në kuptimin e ti, dhe në ndimoft edhe më tepër në zbatimin e ti, ju falendroj edhe njëherë për dëgjimin, ju kërkoj falje edhe njëherë për vonesën, inshallah me letë, Allahu Gjelleshanu takohu min nesër, në të njëti në orarë, në atë kohë, selam aleikum, më rahmetullahi ta'ala, o berakatuh.